Në zemra kur të dalim, pa. Do stakojemi në dërmi e shpiti. Do stakojemi? Do stakojemi. Në ulim automatin dërmi, thëm. Ke thanë 7 venet ndryshme dhe rritë. A dërmi, dërmi. Okay. Din një vend në qefët. Po pra. Të izoluar. Ndi idios. Ndi idios. Për izoluar është për... Nuk... Për vetëm një dit, ha? Paqe. Për një dit? Po vetëm një dit paqe, këshu izolim. Po ima shpi se ke gjera rotu, po do zhurm, vetë edhe në zhurm. Në pra, izolim. Jo, kam... është një vënd shumë i mirë, që se a them do temri dhe. Okay. Është një vënd shumë i mirë, që unë shkaj me familje. Një është me familjen të. Edhe është familjar, është. Në sensi nuk ka këshu... Hapje... Fasadra e gjera, këta. Vënd shumë i mirë, po pa fasadra, këta. Që shkoj gjithë më me familje. E gjithë më më shumë, marim gomone o levizim. Të tregoj jugun se unë asaj bukur, se kejtë të në shpiti. Nuk do e ndroje me asin vënd botë, po ta shikoj. Beso. Me asin vënd të botës nuk do e ndroje. Sa e shef nga logaraja, si për to. E duhe shëfë, kjo gjenë. O, të betohem, o shpiri. Jo, të besoj. Të betohem, o zëma. Me asin vënd të botës. Të besoj. Ta siguroj të gjenë. Me zorë për pres. Ta siguroj të gjenë. Me zorë për pres. Po të knashe, më kemi po të knashe. Iki me tret ditë që anke, për mos të trashemi. Tret ditë, a të këtej. Bina i pisli këtej. Një tret ditë ando. Po që anë bimë shumë? Oh, unë jam si dush. Jo, s'takojmë në një vëndu kri do të tonë. Jam inë për gjdoj gjë. Super ahat. Ti zëmra vetëm. Jam super ahat, që dush. Ti janë vëndu parë. A? Ne dhe dy. E gas. Kemi nevojë këtu. Inshallah e kam baruar dhe bora emision. Në marim dhe doni me bora. Në dhe ikim. Bëjmë i grupë lezeqëm. Pesja është vetë kështë. Në kalatë që fyre. Kam shtyrim të shkërë shumë mirë me bora. Se është shumë fani, super gocë. Unë e kam motër. Gjithë kohës jam lutë babi me mami për një motër. Sot i borën. Do një shpi pasi. Dhe me thënë unë, realisht do më shumë hapi me borën, se me të nëllë. Shumë e vështirë mos shkosh dakord me mu.